去烧去烧去哇烧烧烧烧烧哎哎Spé fond les mecs que j'espère jouer. Un diem. Ça n'est pas que je t'en juste là. Boss, maman. Piem to shku do kurtha për shota e kem qiti pas kem qiti do kurtha për shota e ta më sëron e njën do e të home në nëjsa veç ka dalë se më së povini vetë në do e po plasni në ka qa shtu o valla shos që shtë full t'ju mbo që e ti gojë qa ki më tyra shos a më tyra kom unë në gojë më qytë të jënë këtë më tyrjen jo jo manal a këtu tu e kumë pas një problem Karoni që remitit të kjo shpia Bajram. Po bre, një valon si shpesh, po vesh ndo që remit dhe ka shpia Bajramit. Më shëllet i gojnë. Dhe që farë dyshin, kini të më dohë diqka. Kësh na? Jo mërë, na shta që nota dhe ne jem pak cit po dohëm si dverdhë. Kështu se asut? Po në më pa bëk jem, s'ka më ungër bëk të një dhe. Më shëllet bre gojnë, po të kom ty që të herë, më shëllet gojnë. Natën e mirë, o shoq. Natën e mirë, shoq. Së është katnin. Aja, për po shpirtë më mos gjoku, cë rrelli, shoj kjo hesh 5 porë, si e për e furë të shoqa, më strafë me të. A shkoj me morëm që të shota? Ta! Jo, sen, zotit se më të po. Fartë jem ka tutna dhe dhajshë. Shqipo da Allah pa tutna, që ki më tutnë, shpiton e jirë. Ose të tash vine dhe femi e sutka. Femi e sutka? Po. Që kam i bota ati? Pa thonë është ajë tutim më pak. Femi me sutkin me tutë. Unë e vete kom po, ku i patrë i shuploka më gojës pas shkollë. O, shuj, o, futaj, futaj, po thëm që aqesim rrethin diqysh. Ata i dollin anë i shpije, unë i dalë këni shpije marlovoqkën e babës, ti ju del me proqkë. Ku, mësë pësim! O, e ka ditaj, e ka ditë që sështë baba këtu. E ka ditë, baba. Se e kishë vëra. E, valla, hati shkon baba e kish vëra, me lëvat kish dali kish vëra. Edhe mirja kish bu, futaj! Dhe ta është? He. Qka është ka të në piti? Ma të në me më pas mu. Pse me të pas ty? Ti e jemi ne? Jem me ju, po për të në me më pas mu kone edhe me ta, e ti. Se ti? Se ka qef me nejt me mu. Ani dhe le t'vjen le të rinë që tu me neje me na gjyt me gurë këtu na myt! O, shull! O, shullan! O, hullan! Nuk bëllë në orë këtu! Shulli, shull! Se zvon? Se une nuk du me nejt me ta dhe mos mos t'il poshte për ti! He! Ty t'i shka pëtë me t'bo, për t'i s'po ka rëzën. O, ku... Paçka, ki e kështë ajë, qyqe! Kume ka pita! A jemre pa, kështë në ftyrë! Ahtu, këtu e kom gjenën! Pa në ftyrë, thëjtë! Ahtu e kumë posë, e kumë posë një problemë, në karoni që remitët e kjo shpija Bajramit, më ketë më hajtë! Pa këshire me gjokët të rjenë, pa dojnë! Më ketë më hajtë, më së përdo ketë më! Pas, pas, na, kon për të bërë dhe thëjtë!
Po hepe me dzi, hajtë se smerët vesh për zirë me kjo, hajtë. E stash, për të shë qërë që pas ke pështu gjallë. Hajtë, no, në së bëmë, në së bëmë nërgozë, në së nështë, tash me shku me tjau kallë, me ojshë, me shpi, me familje, me kejtë. Unë dëmbre, tash që të më së bëmë nërgozë. Ti vetë po donë që me marru në për grusët. Sa ta ishën, se sone për vetin nuk isha dashtë. Në veç, hatri jo që ti pe donë shumë, valoj po. Val, hatë mama shojshë për nuse, kishaf lutëru për egzimi. Hajt brenon, më së bënë e rakë se gjallë, që kjo shoqa pata pru ty në shpi, o ishën për nuse s'ko me lonë. Je që aty pik, s'ko me ta... A ma kepja mo! Prece veç edhe një aty jarë komi hinë brodhe, që... Ishtë të lumen, në ka dy vloni të gjelë maqin, hajtë se si shbo nomi. Po plas, pis ti do hondi. Mushka i vi, valla.